Në fakt, mesazhi i ambasadores Yuri Kim, mos u kënaqni duke u ankuar, po ngrihuni dhe veproni, duket se ka ndikuar po të shtuar me mbi 50% numri i aplikantëve nga 310 që raportoi reporteri Zon para ditën e djeshme. Aktualisht është mbyllur kjo garë dhe orari zyrtar 24 mbrëmjes së sot e të djeshme dhe kemi 650 aplikantë, çka është një numër rekord për 60 vendet agjentëve të byros kombëtare të hetimit apo FBI shqiptare, pra nga 650 vetëm 10% e tyre do të përzihen në një garë e cila do të ndiqet nga tre prokurorët Vladimir Mara, Dritan Prenqi dhe Enkeleta Milonaj, të cilët do të bëjnë verifikimin e parë të kandidatëve nëse janë plotësuar apo jo kriteret, janë në rregull dokumentacione për të vazhduar garën e mëtejshme, një garë e cila ka mjaft hapa nga testi fizik, testi psikologjik deri tek testi me makinën e vërtetës dhe trajnimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku këta gjendë më pas do të jenë pjesë e SPAK, në nënvarsinë e prokurorëve të SPAK, ta do të ndjekin hetimet. Do të jetë një garë e drejtë dhe transparente, është shprehur në mesazhin e saj drejtuese e Byros Kombëtare të Hetimit, zonja Aida Hajna, e cila me mesazhin përcjell ka bërë edhe publik numrin prej 650 aplikuesve, të cilët nga sot nisin garën për një rrugtim që do të zgjasë minimumi deri në muajin 10-or në përfundim të gjitha filtrave dhe kontrollit të strukturës më të rëndësishme, të njohur si oficerët e policisë gjyqësore, por agjentët e FBI që do të jenë pranë SPAK apo Byros Kombëtare të Hetimit. Faleminderit Arsen për gjithë sasolle në vëmendje.